ju i keni nxjerr gjitha ç'a ç'a kamerat italianë. Ja e vendosim. Patjetër, qendrimi im duke qenë se edhe gjithçka që diskutohet në mbledhje bëhet publike, po ju them që Partia Demokratike e Shqipërisë apo kjo marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste nuk është një marrëveshje që i shërben interesit të demokratëve. Çdo marrëveshje me Diramon në këtë vështrimin tim është e papranueshme sepse është njëri që nuk i mban marrëveshjet. Ne jemi në këtë betejë për një kërkesë e cila është thelbësore nga fillimi, rikthimi në shinat e kushtetueshmërisë të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë. Nuk jemi për të marrë ca për të lënë disa tjera. Nëse ne kthehemi në normalitet dhe unë kam thënë në mbledhjet në janar po dhe më përpara, ne rikthehemi për shkak të vendimarrjes tonë si grup parlamentar, nëse i shërben më shumë interesit publik. Sot po ja urithem që jemi në kushtet ku të drejtat e opozitës janë më të kufizuara në parlament, jo më të avantazhuara. Pra jemi pas një aksioni 5 mujor në parlament, jemi në kushtet ku ka ndryshuar rregulloria e kuvendit e cila është ndryshuar në mënyrë të njashme dhe kufizon të drejtat e deputetve, jemi në kushtet ku jemi përpara një ligji